jam Marineta. Jam një vajzë normale, me një jetë normale. Por unë kam diçka që nuk e di askush. Unë kam një sekret. Miraculous, simply the best. Një ditë vërtet e veçantë për ty. Po, Tiki, sigurisht që është. E ndas një telefonat. Ka një ritual që bëjmë ne kuamit të një ditë si kjo. O, vërtet? Sa e këndshme. Dhe nuk e dini se ju njerëzve do t'ju përqente. Pres më dini se ju jepni njëri tjetri dhurata në ditën tuaj të lindjes. Vërtet, Tiki, ti më ke bërë një dhurat? Një kuamit të veçantë. Je, papar, çfarë është? Ditë e lindje të mrekullueshme me Marinet. Po, jo, nuk të pëlqeu, apo jo? Po, po, më pëlqen shumë, por nuk e di çfarë është kjo. Një kuagatama, një simbol i fortë i miqësisë mes nesh kuamive. Marim një fije floku nga mbajtësja jonë e stolive dhe e bashkojmë ato me flokët e mbajtësjeve të moparshme të stolive. Dhe me to krijojmë një rrëshqyrë të fortë për gjatë muajve dhe... E di që s'do të më thuash sepse nuk do që të më lëndoshin ndjenjat, por është e dukshme që nuk të pëlqen. Më fal, Tiki, më pëlqen vërtet dhurata jote. Vetëm se Alja duhet më kishte telefonuar deri tani. Supozoj që duhet të çoni motrën e saj të vogël te dentisti në orën 4 sot. Ju njerëzit e festoni gjithë një ditë lindjen duke shkuar tek dentisti? Jo, sigurisht që jo, Tiki. Është një kod i fshehtë, sepse në fakt ajo po më organizon një fest surprizë. Por si mund të jetë një surprizë kur ti e di atë? Ideja e surprizës është që ti e di, por sillesh sikur nuk e di për të mos mërzitur njerëzit që e organizojnë. Po vizita tek dentisti. Ajo është një fasadë. Shiko, Alia do të pretendojë sikur do të më çojë te dentisti, por në fakt do të më çojë tek festa ime surprizë. Po sikur të gabohesh. E pamundur. Të gjitha shenjat janë të dukshme, Tiki. Juleka u tremb shumë kur e pash të mbante një pomë biçiklete. Do të dhurojnë një biçikletë. Jo, Tiki. Qartësisht ajo po mendonte ta përdorte të pompon për të fryrë tullumbacet. Një fest surprizë ditëlindjeje ka gjithë një tullumbace. Gjithashtu, dje ka paninon duke dëgjuar këngën time të preferuar. Do shta është kënga e tij para pëlqyer. Po tallesh tani? Ai e urren atë. Nuk ishte arsye pse ta dëgjonte, vetëm nëse po bënte listën muzikore për festën time. Elementare. Mirë, nëse nuk më beson, përse Alia po fliste fshehurazi me Adrianin, a? Po, Alia, një një dentist shumë të mirë dhe ky këtu është numri. Që do të thotë se ai do të jetë aty! Po, se do të thotë që Alia do të dërgoj motrën e saj tek dentisti Adrianit. E di çfarë? Ka vetëm një mënyrë të pagabueshme për të kuptuar nëse është duke organizuar një fest. Shiko fytyrat e tyre. Mami! Babi, dini gjë nëse Alia po planifikon ndonjë fest surprizë për ditëlindje? Çfarë feste? Cila Alia? Sërish, a? Ti po e tepron tani, po flasim për mikën e saj të ngushtë. Alia, sigurisht ajo Alia, kemi vite para të. Eshe, prindrit e din gjithmonë nëse po organizohet një fest surprizë. Dhe tani, në anën tjetër të dyqanit, ja kush po vjen të më marrë fiks në kohë për festën, është... Gjyshja? Mami? Gina? Marineta, je shumë gjatë për moshën që ke. E more letrën time nga Patagonia? Po, edhe atë nga Australia, Bali, madje dhe Estonia. Të ka ndjekur me të vërtet një ari? Po, por u bëm miq më në fund. Mami, ajo ka ditë lindje në harove? Përse mendon se jam këtu? Gëzuar ditëlindje, zana ime. Mikja ime indiane i qëndi si po sa qërish për ditëlindjen tënde të vjetë. Mami, ajo është 14. Oh, sa shpejt që i kën koha. Mos u shqetëso. Do i them shoqes time të më bëj një tjetër. Jo, s'ka problem. Unë mund ta përdor këtë, është e përsosur. Faleminderit. Gjyshja jote të ka sjellë edhe karamelet e tua të preferuara.
Ti i pëlqen ende ato, apo jo? Po, sigurisht. Por s'kam baruar akoma, zana ime. Të dyja do të kalojmë një ditë të mrekullueshme. Njësoj si herën e kaluar. Do të shkojmë në qendër të qytetit, në kopshtin zoologjik. Mami, a mund të flasim pak, mami? Vetëm ne të dy. Ç'do më thuash, Tom? Mendon se nuk e njoh Marinetën time sepse jam gjithmonë në udhëtime? Jo, mami, thjesht ajo. Mendon që ajo s'do të kaloj kohë me gjyshen e saj? Është e vërtet zemër? Jo, sigurisht që dua të kaloj kohë me ty. Ka ende kohë deri në 4. Ja, e dëgjuat? E ja shkoj, Marineta. Do të argëtohemi shumë. Kaloi ora 4. Ndoshta kishte të drejtë. Unë nxitova dhe nuk ka vërtet një fest surprizë ditëlindjeje. Pse nuk i thua gjyshes tënde që nuk të pëlqejnë karamelet? Nuk dua që të mërzitet. Ne nuk shihemi shumë shpesh. Alia! Oh, më fal, jam me shumë vones. Mund të më takosh në park pasi ne ne do të shkojmë direkt te dentisti. Po, po, sigurisht, tek dentisti. Padyshim, do të jem aty. Oh, më fal shumë gjyshe. Duhet të shkoj te dentisti me Alian. Oh, sigurisht që s'mund të shkosh tek dentisti ditën e ditëlindjes. Duhet ende të të çoj të shikosh trenin Gare de Lyon. E po, sepse Alia ka motra që janë binjake dhe me që ato janë dy, Alias i duhet ndihma ime. Oh, prit, çfarë po them? Kjo është e gjitha një fasadë. E di çfarë po mendoj gjyshe? Që Alia po organizon një fest surprizë ditëlindjeje dhe... E kuptoj, zana ime. Mos u shqetëso për mua. Mund të shkosh tani të takosh miqtë e tu. A je sigurt? Shko tani, nuk shqetësohem fare. Do të takojmë sërish. Oh, faleminderit. Je vërtet gjyshja më e mirë në botë. Tom, kjo është motocikleta. Ato u kthyen. Marinita nuk do ta shoh dorën. Ku është Marinita? Tomi kishte të drejtë. Ajo është rritur shumë për të kaluar kohë me gjyshen. Çfarë? Jo, Tomi nuk e ka thënë kur këtë. Je shumë e ëmbël, Sabina, por nuk ka asnjë problem. Kjo është jeta. Do të jem në dhomën time nëse ju duhem. Duhet të shkosh të flasësh me maman tënde. Ajo është... Oh, jo! E di, është thuaj se koha për fest tani. Mirë, do të ndihmoj unë dhe do të marrim Xhinën me vete në fest. Mund tjetë me fuqishme se një gjyshe e braktisur nga mbesa e saj? Shëmbulli përsosur i shgënjimit dhe i keqkuptimit. Duturo larga kuma ime e vogël dhe pushtoje zemrën e saj poshe. Befana? Unë jam fajkoj i mojnë. Unë do të risjel fuqin tënde të madhe si gjyshe që je. Do t'i përdorës këto karamele për të shpërblyer ata që e meritojnë dhe të ndëshkosh të pa bindurit. Dhe si shpërblim për këtë, do të mësjedhë shtonit magjikit atyre fëmive të lastuar, nëse paskës dhe ma qokut zi. Këtë drejt, fajkoj i mojnë. Ka ardhur koha t'u japim një mësim t'i gjithve. Partner, bëj mirë të nisemi, na pret festa. Jo, prit, duhet i themi mamë. Ti ali papindur, mos i thuaj mamit çfarë duhet të bëj. E di se çfarë marrin djemt e papindur? Kimir, nuk e përse frikësohesh, zana ime. Ti je sjell gjithmonë mirë me mua. Pra, më thuaj, Marineta nuk është tek dentisti, apo jo? Jo, zonj. E, po më qo tek ajo.
Gëzuar ditë lindjen, Marinette. Hape atë, Marinetta. Befana natën vjen, mbifshesa të e gjen, ajo mirë ish përblen, ata që me të mirë silen. Gjyshe? Ti e gënjeve gjyshe tënde, Marinetta. Jo, unë nuk e dija që Alia po bënte një fest surprise për mua. Ajo ka të drejtë, zonjë. Po ato karamele që po bëje sikur po i haje? Më falë, gjyshe, thjesht nuk doja të të mërzisja. Që sot e tut jes, jam gjyshja jote, që tani jam thjesht Befana. Dhe kam për të ndëshkuar për të gjitha gënjeshtrat. Jo! Nuk filluam dot as banketin. Festa mbaroi, miku im. Jack, gjeni tetra! Pasilshme të largohesh kur Befana po flet akoma me ty. Hey, nuk e dija që gjyshet mund të ishin kaq gangstere. Do të dukesh i mrekullueshëm tani që do të të vesh me të bardha. Nuk jam i bindur. Më pëlqen më shumë e zeza. Më nxjerr në pas syt, apo nuk është kështu? Tani merru me kotelen e vogël të rëmushme. Hey, mendoja se Zana duhet ishin të sjellshme. Nuk do të largosh pa unë dëshkuar, Marinetta! Nuk i meriton gjitha të dhurata t'i lastice vogël! Tani mera të që meriton vërtet! Mos u shqetëso, do t'a shosh kur të vi drejteje! Kjo nuk është parashikimi që kisha për festën time të ditë lindjes? Duhet të ndryshosh farë! Më gënjeve vetë mua? Ma që këzi! Qëndro ty, do t'vi! Tani! Apo ke gënyer dhe miqët edhe prindrit e tu? Duhet të ndihmoj Marinetën. Po. Ka ardhur koha të të jap një mësim. Marineta nuk është një gënjeshtare. Ti duhet i mësosh rregullat e tavolinës. Jo, Kim! Kjo është ajo që merë kur vjedh karamelet, o tuf me fëmiu taq. Është shumë e pasjellshme të flasësh pa marrë leje. Por sërisht është shumë fisnikër prej teje të mbrosh shoqen tënde. Mirë, po të shndërroj në një zan. Spice! Ti do të më ndihmosh të disiplinoj miqtë e tu. Tiki, vendos. Më falë që të lash të prisje. Duhet të të gjim një vend më të mirë, fsheje. A munda? Marinetta po largohet me maçokun. Kapini ata! Marinetta është e mirë, kështu që mos e prek atë. Nuk do të lejëm ta lëndosh atë. Kështu ju flisni më të mëdhenjve. Sa të pasqellshëm. Ndoshta në këtë mënyrë do të mësoni të mos flisni. Duhet të jesh vajzë vërtet e mirë që miqtë tu po të mbrojnë kështu. Pra pse po sillet kështu gjyshe jote? Mendoj se donte të kaloja më shumë kohë me të. Mos u shqetëso. Të premtoj që do e kthesh ndoshe mirë gjyshen tënde. Për pak arroba. Gëzuar ditë lindjen gjithsesi. Faleminderit, Maçokezi. Është koha të shpëtoj gjyshen time. Tiki, vendos pikat. Shesa të e gjen, ajo mirë ish përblen. Ata që silen mirë me të, dhe që mirë u jep, atyre që as pak shpirt s'kan. Pjen ma qoku i si të këti, dhe si për që di, si të gjen një fjallë që rinë. Lufton të keqen me zonjën e ti. Sigurisht, jo keq buburrece. Nëse pashka ju bashkua festës ma në fund, më si e stolit magjike, Befana? Nuk the fjallën magjike. Të lutem. Kështu, të lutë, fajko i mol. Ti hajdu t'i vogël, ku e ke fshehur Marinetën? E harova. Ti kujdes ose do të ndërshkohesh edhe ti. Merruni pak me këta fëmijët e ligjë. Dhe çfarë bën një marë se keq hajdu dhe kundijet e kërcënuan? Ngjitet lartë!
Nuk mund t'a lëm ato të shkojt e kula e fe. Sepse jo? Sepse aty kam shërë në besën e saj. Prit, jo, ajo nuk është... Ku je futur, Marineta? Befana ka një dhuratë veçantë për ty. Mund të bëj një shëtitje? Besa jote nuk është këtu. Lërmë të tregoj rrugën. S'lejohen maset në motor. Sa nuse pashke e ombër që je. Do t'i jesh një zane përsosur. Faleminderit, por jo. S'mund t'a refuzosh një dhuratë, ti mize vogële pa edukat. Ju zana merruni me maçokun, ndërko që unë dëshkoj atë lastisën. Duhet jenë aty brënda. Sigurisht. Faj Malia e Bandit! Nuk e dija që i bje saksofonit. Nuk e bëj. Por duket se do të më duhet a mësoj. Keni qënë shumë të pabindur. Do të më duhet që ti marë lodrat tuaja. Në regull, fitove ti, Befana. Unë të gënjeva, më vjen keq. Besa jote është këtu. Nuk është kur vonë, për të thënë të vërtetën. Nuk ju besoj, juve. Do të qoj vete ka jo. Mos janë dani sytë nuse pashkës. Më falë një djema, do të më duhet ju dënoj të gjithve. E qëfar kuptimi ka kjo? Ajo së është këtu? Mendoj se jam një gënjeshtari mirë, e? Ja ku qënke, për pjekje e bukur, Marineta, por nuk do t'ja hedhë shkaq lehtë. Mos u shqetëso, Maço Kizi, Marineta është mirë. Po pres të dalësh, Marineta! Qëfar? Maço Kizi, fikse në zjarit. Kënaqësia ime. Kataklizëm! Do të bësh më ligësi akuma e vogël. Koha për të kapur të keqen. Të kapa. Në rupafshim flutur e vogël. Nuse pashka e mrekulueshme. Nëse pashk, Maço Kizi, ishpëtuat sërisht në dëshkimit tuaj, nuk do të ambëlsoj të vërtetën herën tjetër, do të shkatroj e do të marrë stolit tuaja! Pra, çfarë më thua ti, Andrej? Ke ndonjë të para pëlqyer me të cilën mund të hash akullore këto ditë? E po, në fakt, më duhet të gjej përzierjen e duhur të shkieve. Gjyshe! O, ëmbëlsira ime, çfarë paske bërë me bluzën? E modifikova, gjyshe, që kur isha herën e fundit, unë kam mësuar të qep.
I e rritur shumë tani, Marineta. E di se çfarë? Nuk do të ketë më karusel ose shëtitje. Në ditëlindjen tënde të ardhshme, do të shkojmë bashkë në një udhëtim. Faleminderit, Gjyshe. Por e di, nuk ka rëndësi ku më çon. Me ty është gjithnjë e paharrueshme. Shumurime për ty, shumurime për ty. Shumurime për Marinetën, shumurime për ty. Marineta, nuk patë mundësi ta hapim gjithë ato gjëra që ndodhin. Unë gjithmonë mbaj me vete Hajmalin që më ke dhënë ti, dhe funksionon më së miri. Ndaj, mendova se ishte rradha ime të bëja një për ty. Je kaq i mrekullueshëm. Është e mrekullueshme. Çfarë Hajmali? Hajmali facilse? Do ta mbaj Hajmalin me fatë, sigurisht. Faleminderit. Oho. A e kupton këtë? Ai e bëri posaçërisht për mua, me duart e tij. Adriani. Po është një dhuratë pak sa e çuditshme nëse më pyet mua. Jo, më e çuditshme se e jotja, Tiki. Por s'do të thotë që të dyja janë të çmuara për mua. Pra ty të pëlqeu më të vërtet dhurata? Sigurisht që po. Gjë e më rëndësishme një dhuratë, Tiki, është personi që ta jep atë.